I nderuar zoti kryeministri i vendit tim. Sinqerisht të falenderoj se u bën dy raste që më përmend një lapsus të para 10 viteve. Si në rastin e parë, edhe në rastin e dytë, unë ju kam thënë se si po e bëni Shqipërinë cop para dy javësh dhe këti më kthehesh me kundër argument një lapsus të bërë para 10 vitesh. Sinqerisht që ndihem mirë. E mbylle ligjërimin tënd të gjatë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe shumë mirë bëre. Para një muaj ka dalë një raport i Departamentit Shtetit që ju, nga që ju kishte djegur shumë, e quajtët copy-paste. Quajtët copy-paste një raport që ka dalë kur ti ke qenë pionier i Enverit, në 76 ka dalë si raport, me ligj të Kongresit Amerikan që detyron Departamentin e Shtetit të bëj këtë raport. Aty ka pasur një shprehje që u ka djegur shumë. Ajo shprehje thonte, qeveria shqiptare dhe grupet kriminale kanë kërcënuar gazetarët. E thënë Shqip-Shqip, ai raport thonte, Edi Rama dhe Emiliano Shullazi, dy jetë, kanë kërcënuar gazetarët. Lajmi më i shpejt në celularin tëmë.